Fillon me stampimin e pemve. Me molzat e kishtave. I shtypim. Filluam me pemët e para. Mos krijem forcë, sepse deli jashtë gjethes. Pra, të gjitha pemët në këtë mënyrë. Përvazhdoj me trungun, për sërinë të shtypur. Vazhdoj me malet. Pasi të kemi bërë dhe këtë trungun e fundit. Kemi ngjyrosur me ngjyrën blu. Do t'i vëmë gjethet në formën pjertas, që t'i japi kuptimin e maleve. Do të vendosim edhe diell. Dielli tregon për stinën që jemi tani. Mund të krijoni edhe gjelbërim për rreth fushës. Fillojmë që të heqim e të shikojmë rezultatin. Bukur! Nervaturat e gjethes na tregojnë që është mal, do të thënë që ngjitesh lart. Atëre, shumë bukur. Me kujdesi e që. Kjo është detyra e sotme, që kemi mësuar stampimin me anën e gjetheve që kryojmë dhe pesajin pëmët. Duhet të kishim punuar një qik me bojt e trungu më shumë. Besoj fëmi të dashur se juve ju pëlqevi si pun kjo detyr që ne realizuam sot. Me sfingjeri me shesht ne mund të kryojmë edhe gjelbërim. Pakë sa i preki. Për të dhe një den e gjelbërimit. Mund të merni dhe lule dhe t'i vendosni duke i lyer, të vendosni
Lulet e ka gjelbërimi. Pra, kjo është një detyrë e thjeshtë, por e kapshme nga ana juaj. Do të dhe pjesën e rrugës. Pjesa e rrugës do të realizohet në këtë mënyrë. Pak sa të preki, për të na i dhënë si është rruga. Krijojmë dhe ndarjen e malit me fushat, ose dhe mund të bëhen edhe kodra, edhe me anën e penelit të sheshtë. Pra, edhe kjo të na dukej një punë e bukur, ose do t'ishte edhe një imazh shumë i bukur dhe tërheqës. Pra, bërëm një peisazh me stampimet dhe me vendosëm dhe lulet në fund që të dukeshin sa më bukur dhe të krijoshe një imazh që të linte mbresa tek juve.